Bora si ndodhe pa pritura për ditë lindje. Mishti kujtojnë Donaldin dhe Beatrix Ramosaj. Moderatore e njohur Bora Zemani ka festuar 30 vjetorin e lindjes, ndryshe nga vitet e tjera, kësaj radhe ajo ka qenë në qendër të vëmendjes së publikut, sidomos pas ndarjes. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga ish partneri i saj Donald Veshajn, i cili filloi lidhjen e dashurisë me këngëtaren Beatrix Ramosaj. E po Borës i ndodh një e papritur, artistët Klajdi Haruni dhe Bruno, krah prezantueses, i kënduan këngën e shpat kasapit, kush të ndau prej meje, kush ta prishi mendjen. Moderatoria ka reaguar më njëherë ku gjatë këndimit të këngës, ajo tenton të largohet nga Bruno. Videoja u bë mjaft virale në rrjetet sociale. Thank you.